Slobodan Miloševićit, qështu njihet në të teknikë? Qështu njihet, kisha ose kisha universitetit? Ja, valla universitetit. Universitetit s'ka pas kish kur, po ja kanë marrë. Ja kanë marrë objektin, po më najtë tokën në universitetit, edhe kanë kru kish. Se e një kontra mu rënu. Për shtop, se të kanë reagu shumë o gjëndarë. Po lene, shikoj, diku është e keqa jonë, të ashti, ne po flasim për kish, deli dhe flet hoxha. Po që pun ke ti që do flasësh ti për kishën, ti e hoxh, shiko xhamin. Që po duhet ty? A kupton? E keqa jonë është që do dalin muslimanët dhe do mësojnë ortodoksët si organizohet ortodoksia. Ai është ignorant për vete, nuk di. Do më mësoj mua dhe besimtarët dhe klerikët dhe sinodin se si organizohet. Nuk bëhet kjo. Po veç kjo kishë është çështje kombëtare, nuk është çështje veç e fesë. Është kombëtare dhe fetare. Në momentin që ajo ka kryqin atje lartë, unë e shikoj që është kish. Po veç ajo ju pengon dhe gjëllarve, mire kohë i bona, për arsye se e kanë ndërtu atë kish, është ndërtu me miratimin e krye kasapit balkonit. Nuk është monument historik. Nuk është me monument që shkam shumë Po, ta mbaroj, të lutem. Atëherë, për këtë temë duhet jemi shumë të kujdesshëm, se unë kam parë shumë shkrime në për portale dhe në për media të njerëzve inkompetent, që nuk kanë lidhje fare me kishën dhe me ortodoksin. Doni s'doni, ajo është kish ortodokse. E Miloševićit, e Viçit, e Lopës është kish ortodokse. Është ndërtuar si është ndërtuar në momentin e gabuar, në vendin e gabuar. Pak rëndësi ka. Sot që flasim, ti nderuar, aderon për të hyrë në Bashkimin Evropian. Dhe Bashkimi Evropian nuk të thot ty prish kishën dhe prish xhamin. Ti dhe unë, më fal, ti dhe unë e dim historinë se si është ndërtuar me dhunë. Çka po thotë? Ajo mos kërkesa e institucionit ton, e kishës ortodokse autoqefalet Kosovës, është që nga kisha e vrasjes, e përdhunimit e dhunës, të kthehet në kishën e paqes, ku të gjithë të krishterë katolik, ortodoks, të bëjnë mesh aty, t'i lutemi Zotit aty. T'i kthehet Kosovës. T'i kthehet Kosovës me tjetë pronë e shtetit. Unë e kam një mendim tjetër. Shikoni. Iqbale, pronë e shtetit në administrimin e kishës ortodokse autoqefalet Kosovës. Po, zënë e shikoni, ne jemi shtet demokratik me kushtetut laike. Edhe nuk ka pas pardon shteti prej neve kur na ka rëzu xhamiat. Po jo xhamiat e të kaluarës. Xhamia e vjetër në Mitrovic është bërë park i qytetit. Shpresojmë qeveria që atë xhami themelet gjenden nën tokë, që ajo të rindërtohet. Ajo është historik. Ndërkaq kjo edhe katedralja që është bë, janë bë në vendet institucionet laike, ku është rënu shkolla, institucioni i arsimit, i diturisë, që është gjithashtu shkolla e mesme, Gjevdet Doda është vendi shenjtë. Shkolla për neve është e shenjtë. Xhamia gjithashtu është e shenjtë, por mendimi im është janë të dyjat në vendet të gabuara. Nëse prishet kjo kish e serbëve, atëherë prapë po i bëjmë pa drejtësi, sepse edhe katedralja është ndreqë në vendin e shkollës. Na muslimanët e kemi lyp përballë kësaj kishës serbe, ose e kemi lyp qatë kishën me shëndru në xhami, sepse kemi shumë student që na falen në përqoshet fakultetit, me nxije dhe ato në marrin kartona, marrin se gjade me veti, vetëm me nxije bojmë fakultetin, nuk ja lejon as një sallë të vogël për mu falë. Mendimi e më është zotëri Sadri, ajo kish, si që kanë thonë disa mendime me u bo muze, prapa ajo ta rënqeth trupin kur i shefti. Mu rënua? Jo, mu rënu nuk numëron historia e islame, e muslimanve, historia e muslimanve kur nuk ka rënu. Na, masi jemi shumic muslimane, neve u desht atë kishën neve me na bo xhami. Sepse historia jonë e numëron, e kanë të shkruar në histori që kishat bëhen xhamia. Edhe studentët e historia e ku po xhamia të kisha ju, a? Edhe ato e bëjnë, gjithmonë e kanë bërë sundimet, e unë kisha thënë çat kishën, një verzion e kisha thënë për mendimin tem, për studentët mos me na u falë në përqoshe, në për korridore,
por ajo mu shëndru në xhami, ose e fundit, mas shumëti, kishte me i taku kishës autocefale të Kosovës. Bravo, këtu pajtuna, bravo. Kjo është mendimi jam. Që ta është fund Që të dyat, tash duhet rregullohet.